Shkumbini 500 dhe Sopoti Librashi tashmë janë pranë ngjitjes në kategorinë e parë në futboll. Rezultatet pozitive të javës që kaluaj tregojnë se Sopoti ka shpërthyer në Tiranë, teksa ka fituar ndeshje me Internacional, me rezultatin e thellë 3-7. Kjo fitore jep ekipit vendin e parë në grupin B me 47 pikë. Po kështu edhe Shkumbini 500 ka arritur të fitojë binçëm ndaj Bulqizës në fushën e vet, me rezultatin e thellë 6-0. Me këtë fitore Shkumbini rritet në vendin e dytë me 46 pikë. Gramshi nuk ka mundur të fitojë në Shënkoll. Këmshëdhët janë mundur me rezultatin 2-1. Pas kësaj humbje duket se Gramshi është larguar përfundimisht pretendimeve për të luftuar daljen në kategorinë e parë. Me rregulloren e re që ka nxjerrë Federata Shqiptare e Futbollit, lufta sportive në kategorinë e dytë do të bëhet më e ashpër, pasi në të dy grupet ekipet që do të rrezikojnë të bien nga kategoria do të synojnë të mbijetojnë duke fituar në ndeshjet play-out. Në javën e 21, Sopoti Librashi do të presë në fushën e tij Turbunin e Pukës, ndërsa Peshinasi do të luajnë me Adën e Velipojës. Dhe Gramshi do të presë ekipin e Ilirisë së Fushkruajs.